Më mbrova dhe mirë se keni ardhur në studion 4 të Radio Televizionit Publik Shqiptar. Jemi në Kur Gjirohet Një Film. Jemi gati për një tjetër episod, faleminderit. Faleminderit dhe ju që na ndiqni nga shtëpitë tuaja. Si fillim duhet ju kujtoj socialet tona për të ndjekur gjithë prapaskenat e programit prapaskenave. Themun në Facebook, në TikTok, në Instagram, gjithashtu dhe për episodin e plot dhe për videot kondensuara në kanalin zyrtar të televizionit publik në YouTube. Mirë. Vim te pelikula e sotme. Për herë të dytë në këtë cikël, në këtë program, kalojmë përtej viteve 2000. Filmi i sotëm është një bashkëpunim shqiptaro-francez, një film që ka marrë pafundësisht çmime në festivale ndërkombëtare në të gjithë botën, jo vetëm në Europë, edhe shumë përtej. Dhe sonte ne në studio do kemi fatin që të kemi dy nga personat kryesor, që pastaj mund të shkrihen dhe në një. Po gjatë episodit do e kuptoni. Cili është filmi? Sigla. Faleminderit orkestrës Kur Gjirohet Një Film në krye Shpëtim Saraçin. Vim te ne tani, jemi mbas viteve 2000, siç u thash, jemi në vitin 2001. Dhe kjo pelikul gjirohet në fshatra të Tiranës, disa prej tyre edhe të thella. Filmi i sotëm është ky. Skenarin e Yllieta Liçkës dhe Yves Hanse, duhet ta shijoj që mos ta shqiptoj gabim, bazuar në tregimin e Yllieta Liçkës me regji të Gjergj Xhuvanit dhe me në role. Se tani kjo është një pjesë shumë e preferuar nga unë. Artur Gorishtin, Luiza Xhuvani, Agim Qiriaqin, Birçe Haskor, Niko Kanxherin, Robert Drenikën, Fadil Kujofsën, e të tjerë, sonte në Kur Gjirohet Një Film, Parullat. Dhe me ne në studio, aktori kryesor i filmit, zonja zotrinj, Artur Gorishti. Mirë mbrëmë. Faleminderit zoti Gorishti që gjetët kohën dhe për mua të ftesën të ishit në studion tonë dhe mirë se erdhët. Kënaqësi. Kënaqësia është e gjitha jona. Duhet ju pyes në fillim, si nisi puna me pelikulën në Parullat? Sa janë 20 vjetë, ndoshta, 23. 23 vjetë. Por, se unë intervista edhe nuk pregatitem shumë, të thash që nuk i kam shumë për. Pra, 23 vjetë për para unë kam pasur një bodrum, në qofse e ke ditur ti këtu që shisja gjërat vjetra. Jo, nuk jam ditur. Antika i quanim ne, po, këtu diku në blok. Aha. Edhe meresha me piktur, pak vetë, kisha këto raqurinat, këshu dhe vjen në Gjergji, zbret shkallët, dhe thot regjizori, pra, Gjergj Xhuvani, po. I nderuar, edhe King Djal. Thot Artur, digje që po bëj një film, jo, i thash. Mirë, lexoj këtë skenarin, tha, edhe do flasim. E lexova skenarin me një frymë atë natë.
A, më tha dhe këta dhe mos bëjmë nga ato filma, tha që ke bërë një të fundit, se kisha bërë një film të dobët, që ishte një film televiziv, si i fort, se që kisha një aty. A, ju kisha bërë një film të dobët, du ishte i fort? Unë kisha bërë, po. Mos bëjmë nga ato. E lexova skenarin, të nesmen, më marri në telefon, të nesmen, edhe më thote Hotel Dajti, në kafe në Hotel Dajtit, aty ku është, holli që është. Jemi me producentin e filmit edhe duham të takojmë. Pascal Judelevic juaj dhe Anne Domenik, të dy ishin Jewish francez, që fut francez, si produksion i denjë. Unë kisha flok të gjata mbaj mënd, këte i vëthin, këte i bërësi si bojra, që lyeja, bëja, kisha dhe një papaqi, një motor të vogël, dhe nga bloku këtu shkoj deri tek Hotel Dajti, i shikoj ullur, Gjergjin me produksionin, dhe aty kuptova që ishin bërë disa takime. Me aktor? Andrean, me aktor. Mund të ishin bërë, ndoshta, me kam gabim, po mbi 20 aktor, apo që ishin bërë takime, dhe po thuaj se ishin vendosë diçka, pra unë isha nga fundi. Dhe Pascali, që rinë të shikonte me duke më zhbiruar, me të sytë tha, a mund t'i presësh flokët ti, tha? I tha shumë. Presë flokët ti, tha, që ke jetuar në kohën e komunizmit, po sigurisht, i tha shumë, në moshën që jam kam jetuar. Edhe u dukë si kur Gjergjit i tha, për mua mos të diskutojmë më. Në mënyra, se si fola, nuk e di se që shë ndodhi dhe... Gjergji pasaj të nesërmen më tha, do më japësht në një piesë, në një gjë që të shikojmë nga filmat e fundit që ke bërë. Unë kisha një rol të vogël më duke të ote, vitet e pritjes i kam të reguar, që jam i deur, dasëm të vitet e pritjes, se keni dhënë ju më duke. Pa tjetë, kemi pasur, kemi trajtuar me Zotin Musliu këtu, që në tha që ju donë të juve për rol kryesor. Nuk munda, nuk munda. Dhe Gjergji tha u vendosë pasaj që du të amarë shti. Kjo ishte... Po ndërko, ju ku lexuat skenari vetë, pra atë që lexuat me një frym brënda një nate, qa me duhet? Skenari më gëzoj pa mas sepse nuk ishte lafe shumë. Dhe unë, sa e rëthem në kinema, kam shumë dëshirë në filmin shqiptar, them, kur do rinjë ndo njeri heshtur, dhe kur do vrapoj ndo njerë, të bëj një vrap, aksion. Të dy këto gjëra në këtë filmin keni bërë. Vrapi nuk ishte shumë e gjatë, shkurtër, ishte vrapi që shkonin mbas kamionit, po. Kështu që në momenti që lexova skenarin, thash, kjo është kinema. Kjo është kinema në kuptimin, kinemaja për mendimin tim duhet flasi më shumë me heshtjen, me atë vizuale që po tregon, me shpirtin tënd. Jo se jam kundra filmave që kanë dhe dialog të gjatë, po në fundit më mirë lexoj një libër se sa të shikosh pasaj të... Filmi ka nevoj për pauzat të mëdhaja. Sa zjatën gjerimet, zoti Gorishti? Gjerimet mund të kenë shkuar rreth një muaj gjysëm në Petrel. Po, në Petrel dhe se që ka disa... Në Petrel, Gracen, në Cafshatra, ndej. Unë për të fjetur nuk vija këtu atë periudhë. Ishte një ambulancë aty. Edhe shtrova dhe rria në... Fje në spital, mo? Në fshatë, në spital. Po, qëfar dhome, thuati? Qëfar dhome? Me serum, varu. Jo, ishte dhomë për lindje gjinekologjike. Dhe ke... Do të bëjde këtë pyetje se nuk kam që bëjde, ane. Edhe më nga cmonin ata, thoshin ku po flë. Sa fëmi lindë në atë periodë? Kështu që... Nuk do të më do të mirë. Jemi me Artur Gorishti në studio, sot dhe flasim për parullat, kemi pak reklam, edhe kthehemi me një pjesë kolonë zanore të filmit, edhe me Zotin Gorishti, që i qëndroni me ne. We'll be right back.
Faleminderit orkestrës kur gjiroj një film. Jemi në studio me Zotin Gorishte, mësues Andrea, të filmit Parullat, cilin po trajtojmë për diskutojmë sot. Zotin Gorishte, që në thuajse në nisje fare të pelikulës, pra mbas skenës që ju arrini dhe të thoni ku fshati do zbresësh njërë poshtë, pas e do ngjitesh lartë, dhe një dhe gjë thot edhe Niko Kanxheri që bëhet personazh shumë i rëndësishëm, që do ecë pak, në të djathtë do ngjitesh pak sipër. Gjendeni, le të themi, papritur, mes një lufte të ftohtë. Ti rifreskoj memorien edhe publikut në shtëpi. E kam fjalën për këtë momentin këtu që tregon mirë. Kjo është Diana, mësuesja e furnizhës. Atëherë pra, e zgjodhe? Besoj se ke ndonjë vërejtje për orarin apo për parullat. Apo ke nevojë të ta shpjegoj punën e parullave? Nga këto me gurë nuk kam bërë në njerë, po, masë jam ardorë. Por besoj që Bashku të ka informuar mirë për metodologjin dhe teknologjin e bërjes e parullave. E di qëfar, si mirë se ardje, po ta lëm të zgjidhe vetë. Ha. Falë ndërmjet dy frazave. Po, pra, cila? Nuk e di mua më duken të dyja interesante. Dakor, po, me gjithë të dy parrulla janë si shumë. Pastaj njëra është edhe për Dianën. Ta marrë dhe mirë, ta marrë, nuk është ndonjë gjë e madhe. Nuk po pëlqej njerëzit që ngurojnë. E para është imperializmi. Amerikan është tigër prej letër. Dhe e dyta, lartë frymën revolucionare. Pra? Po marrë më mirë atë të dyta. Atë me frymë. Po. Do shtash më mirë për mua, fillojmë tek ajo. Po, ti me klasën. Me sa sho, Bashku pas të informuar mirë për atë parullave. Po, kuri. Kjo do tjetë parrulla jote e parë. Atëre ty, Diana, të mbetet... Imperializmi Amerikan është tigër prej letra. Shkej që në ngryzësh. E marrë dhe mirë, e marrë. Nuk e marrë vesh këtë punë. Unë e kuptoj. Shqipësipit edhe gjithë një shpiturët të Dianës. Mase nga natura e kërkon një parullë më lirike. Por, Komiteti Partis e ka gjukuar kështu. Edhe në fundit, po ta mendo shtel, ashtu është më mirë. Do me thënë, vjenë mësoj një siri, edhe mësoj të parullat gjë e parë. Dhe ky është deskeni rëndësishme se bëhet prezentimi një pjesët madhe të kastit të aktorëve. Po, në përgjithësi, në këtë skenë, pra në këtë moment, si është procesi i aktorit? Procesi në këtë film ishte shumë i çuditshëm për faktin se edhe ku lexova skenarin të duket sikur nuk ke për të bërë asnjë gjë. Dhe kjo ishte e bukur. Do të thënë, duhet që të mbaja patjetër një konflikt të nëndeshëm, të padukshëm dhe donte një sens mase shumë të llogaritur për mos të kaluar, për mos ta naturalizuar fare dhe për mos të dalë në një jo aktrim, si të thuash, për ta bërë. Dhe ky konflikt del pikërisht në këtë skenë, dhe kjo skenë është gjithë filmi. Kur ne, për një diçka krejtë ordinere, si thuash në kuptimin e parë, jo faleminderit që më dhe fjalinë më të gjatë, është aq ironike, aq e fortë, dhe duhet mbajtur mos të bëj fare si pa vlerë, duhet të jepje vlerë, ta ngrije në artë pikërisht këtë gjë. Dhe kur e thot që faleminderit që ti i kshu, po unë nuk di, them, mua Pashku më tha, ai më tha, më bëri me shenjë dy. Edhe qeshje me vete, ç'është kjo domethënë, kaq seriozisht të merret kjo gjë? Po, se duket, dhe ky është gjithë filmi. Duket si gjë influente, ama se parrulla janë sa çan, po, ca gurë të lyer. Dhe në fakt është shumë bukur, shumë e thellë, shumë e bukur. Konditat, kushtet e xhirimeve në fshat, përveç fjetjes te ambulanca e dhomalindjeve, si ishin? Domethënë, patët vështirësi në, ku diun, në catering, të themi, në ushqim. Jo, nuk patëm. Apo pengesa nga fshatarët. Fshatarët
le të më falin njerëzit, po të them të varfër ashtu, po shumë të dashur, shumë të ashtu siç janë aty në film, ashtu ishin dhe. I kishim afër në çdo moment. Ishin ndihmë madhe për ne. Ju ndihmonin fëmijët, po po. Për çdo gjë. Fëmijët ishin një tjetër pjesë fantastike e filmit dhe me që jemi të fëmijët i duaj një mësim mësues Andreas se si do bëheshin këto parullat e famshme. Dhe kush më mirë se nxënësit mund të mësojnë mësuesit në këtë rast? Mos u bëni lëmë se është shumë e thjeshtë. Ja, shihni këtë pjesën edhe kthehemi në studio. Jam i lumtur që më në fund po takohem me ju. Unë quhem Susandrea. Bashk do mësojmë biologji. Susandrea, çfarë parulla na kanë caktuar ne si klas? Po shpejt akoma apo jo? Susandrea, mos e kanë caktuar parullën lart frymë revolucionar. Tamam atë. Shumë mirë Susandrea, më mirë s'bëhet, vetëm 23. Çfarë 23? 23 shkron jam së Andrea. E kujtë është kjo parullë? Po mirë, mësuesit e tjerë si ndajnë shkollën? Sipas regjistrit shoku mësues, vajzave i lënë më të lehtat kurse nxënësve të sëmur i lënë pikat e is ose presja. Të kanë sy të keq të japin mend. Në fakt më vështirë mësues për syja. A gjithë ato kthese që ka, ka të ve bukur. Mirë, atëherë këtë radhë do vazhdojmë kështu siç filluam. Pra sipas emrave në regjistër. Po marr dhe unë një shkronjë. Jo, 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 po se vërë shkollare drejt, për rullo duhet si këmaj nga kuar. Dhe bëhem e turbi i fshatit. Mira tëre, fillojmë punën. Pa. Ajë, fmi. Fmijet e shkret që gjithë kam të parulla, gjithë atë sa gërma ka, ose më sak shkronja, si e thonë aty. Oh. Po jo, ty mësus që shkjo do prek është ti me dorë, që do mbash drejtimin, se na bëhet si gomarë pëste. Po jo, sënë mësus është po, më gjatë sëj, është më vështirë. Po presjet i kanë këto vajzat, janë shmur. Si ishte puna me fëmijet, zotë Igorisht? Fëmijet më është kryuar për shtypja që ishin një personaj, një karakter të gjithë. Nuk mbaj mënd të ndaj një nga ata, nuk e di, më... Nuk ishte një çamarok një... apo një hiperaktiv apo Jo, unë i mbaj mend bile kam shkuar shumë vonë atje. Dhe ishin rritur disa dhe thrisin, mësues Andrea, sa shumë ç'është gjithë ky burr, kështu që po. Jam kam qenë thënë në filan. Pra unë i mbaj mend sikur ishin në memorien time, nuk kam një nga ata të ndaj, qoftë edhe festimin. I kam një fytyrë të gjithë dhe një shpirt të gjithë. Kështë një ansambël i gjithë që ju krijon këtë lloj përshtypje. Ishin problematik në xhirim? Jo. Me që ishin të gjithë një ansambël, të themi? Nuk ishin problematik. A pa do të vonesa nga fëmijë ata? Jo, nuk ishte në gjë të tillë, por ishin aq të gatshëm të shkretët sa edhe kur hëngrën shpullat të vërteta që... Do vim aty. Rinin aq urt edhe aq sikur më gjuaj prapë, thoshin, vetëm që ishin që... Po ishte një qike, aperituat keqë ju skenën që Zoti Qiraq e shojmë ndërko në mbulim në kra. Sigurisht, ishte... Që jepte atë mësimin dzënzve që s'kishin bërë detyrat. Po. Se duket sikur Zoti Qiraq e ngarkon dorën mirë aty që të japi realitetin e... Pati një reakcion nga kamera, nga njerëzit, pak që të ishte një qikë më butë, pa i ku... Nuk ishte gjë për mërë, edhe fëmijët ishin bashkëpunus, të themi. Vim tani tek incidenti më i të mërshëm në fshat. Çfarë ka ndodhur, o thonë jo? Incidenti shkaktuar nga festim Tosku, djali i Selman Toskut, një prej familjeve më reakcionare të fshatit. Është ky momenti këtu. Kina dhe Shqipëria janë dy popër mishë. Komunitetin Celikut, Kina popullore një vend revizionist. Mirë, qëtësi.
Qetësi, mirë, mirë. Mirë. Falë mosën, së nga boba. Kina është vend socialist, kështë paskimi së dhe ti, është vend revetarist. Me, shumë mirë, mjatë. Në regu, ullë, shumë mirë. Vjetë. Fesim Tosku. Djali njërës prej familjeve më reakcionare të Zorës, të Selman Toskut, dhe kompani. Ka thënë publikisht të klasë. Se kina është vënd revizionist. Sa për mua kjo është një ngjarje jashtë zakonshme që ka ndodhur në shkollën tonë. Edhe urgjentisht duhet lajmëruar komiteti partisë. Do t'i thuash mësues Sabafit edhe të tjerëve, se kush të mësoj në shtëpi të thuash në mes të klasës se kina është vënd revizionist. A të kush mësues Sabafit? A së të shtëpi e sekunde? Festim, ti po e shikon që as kush nuk po të trajton keqë. Edhe unë po si lëmagjë putë sa mëska. Ti asgjë nuk do të mësosh. As ti, as ju tatë. Ti vetëm do të nga të regosh se kush të porosit i dhe aqë. Unë kam thënë e vetëm atë që ka libri. Që kina është vend socialist. Ska në vetë nga kujtosh libri në ditë ashti. Ti do të nga thuash se kush të mësoj të thuash ashtu se i shterë klasë. Po mirë atërë, pse mësus gjini e pranon se ti e ke thënë? Po unë nuk kam thënë, jo, s'kam thënë, nuk e kam thënë. Unë shohë se ti po fillon të sillesh drejtë. Unë po të thasë apo, nuk kam punë as me ty, as me babanë tëndë. Unë kam punë vetëm me atë që kam mësuar babajnë tënë të thotë që bashkimi sovjetik është vënd socialist, këtu vënd kapitalist. Revizionist shumë, se vëndë. Ashtu se u përredëm shumë. Se para se të mere me skenën, është kurioziteti im personal, po kam përshtypjen edhe i publikut në shpinë. Nuk ju kapi e qeshura kur shoku Sabaf, Birça Asko, e bëri bashkimi sovjetik në fillim, e bëri, që dhe përda se kam shënuar, socialist, pasaj e bëri kapitalist edhe në fund e gjeti që ishte revizionist, se o nga trua. Gjitha jo sken ka zgjatur shumë, mund ke zgjatur rreth, do në qanë skenat e klasës, po? Të them një javë. Një javë? Po, po. Pse? Deri në 4 të mëngjezit, deri në 5 të mëngjezit, tepër e vështirë, skenat në klasë. Po to duken shumë të thjeshtë. Ashtu duken, po në namorën ditë. Po pse? Nuk e di, nuk janë dhe i këtë thjeshta. Me ndonë ti teknike? Jo teknike, kishin pikërish këtë që thua. Ato do një atmosferë që ne vërtet të përfshieshim, të ishe aqë naturale, aqë edhe aktoreske, dhe zgjaste gjirimi. Ka zgjatur, në bajmë, në më 4-5 ditë, netët ditë, po. Për më ishte ezaurus? Ezaurus. Ua. Nëse ishte, të pak të për ne ishte për të qeshur. Që e qeshura ishte bashkë me të qeshurë normale dhe të qeshurë në u përzije me filmin. Një tjetër skenë masive, që vazhdojnë më te, kur organizata bazë bën ndarjen e parullave të reja dhe ju pastaj në fillim i shtrini dorën edhe njerë tjetër mësuse Dianës, mësuse së frëngjishtes, ende pa njësur idili, themi dashurori ju të dyve, po për para kësaj shtrini dore, edhe gjirimi kësaj skenës tjetër kur griset, a i fundi i shkret, ishte prapë ka këshu i gjatë? Jo, nuk ishte i gjatë, por a i duket si kur ka ndodhë vërtet, por në fakt ishte e menduar nga Gjergji. Ato të qeshurat? Edhe të qeshurat edhe Gjergji. Shoh, dhe zotin Bitraku, dhe zotin Kujosa. Edhe të qeshurat ishin, edhe në do në thënë, këshu janë bërgjith ato gjirime aty. Duke qeshu, duke gjiruar. Ndodhë një gjëra, do më këthy në një humor. Pas këti kaluar shumë mirë. Jo, mirë, jo. Mirë, vim të një nga episodet në gjykimin ti më të bukura, s'ka më të bukura të filmit, tek jetë shkrimi në shkurtër i Selman Toskut. Ma trego pak mirë jetë shkrimi në shkurtër. Kam ardhur të më shkruash një letër për qeverin. Unë nuk di shkrimet. Jam keq me shpionës. Kasovja ku kam futur kokën nuk rridot në këndë dhe ka rezik të nëzër brëndë. Dimrit, festimi, imbir, flenë për shokë. Këto ditë që binte shia, di që më ndodhi? Flinja, dhe një curin shiu më binte në unë, po s'po merë një avesh, se në përgjumë.
Po më lëpini na. Po më pëshurni na. Pse nuk bisedon njërë me ta të këshiri? E sa bi unë t'i e më keq me gjithë shatë, vëzër. E, si sëndre, kush ma vëveshin mu? E do kisha qërtë kisha një shpi nga ato të kooperativës. Ka njerës, komëshin, fëmi. Keme kështë të mbëndu fjallë. Hajde, blëmë, dera shkollës është hapë, hajde. Sërmanë, amaro. O mësus, për para se ta dhe në zarfë, a ma letëzo njërë. Bjerë. Kërkes, në këtë fshatë kam lindur, dhe në këtë kasolle kam kaluar pothuajse gjithë jetë. Jeta ime ka pak gjëra për të treguar, prandaj unë po do kaloj shkurtimisht te kërkesa ime. Kam punuar tërë jetën me ndeshmëri dhe s'kam asnjë mjet financiar për të riparuar kasollën time në anë të fshatit, e cila nga çasti në çast mund të më zërë brenda. Ç'ke kështu? Jo, asgjë. Merë i keqë. Po, vazhdo ledzoj deri në fund. Në ledzoj, po ti çfarë ke? Pa ja, ashtu duke të dëgjuar. Për jetën. Merë i keqë. Për kë? Për vete. Jashtë zakonshëm Niko Kanxheri. Aq i vuajtur. Kjo skenë ndër të tjera është gjykuar nga Zodena Gnosti, si një nga skenat më të mira të kinemas shqiptare. Një e kanë. Kjo skena që ju ndoqët tani. Si ishte puna me Zodin Kanxheri? Po, Kanxheri kishte krejt një mënyrë tjetër të afruarit me karakteri, me personajin në unë. Asë nuk gjykohet fare, sepse është mënyra, shkollat janë të ndryshme, pavarësisht se ne kemi bërë të njëjtën. Edhe im shikonte që unë nuk pyesja kaq shumë, si thua, të përqendrohesha, të zbërtheja, të analizoja. Ndërsa Niko Kanxheri rinte në një cep, i futur në gjendjen e tij, i veshur me ato rrobat gjithë ditën që të ndjente personazhin. Dhe në dialogun e parë që patëm me të, nuk mbaj mend se ç'patëm një gjë jashtë. A që e pyes ku është rruga? Në fillim fare, që thotë zbret pak djathas dhe pastaj merr larg. Ai dyshoi, më tha mua, ti ke mbaruar shkollën për aktor, më tha. Niko? I thash unë, pse më, i thash. Jo se si flet, tha, flet një qikë shumë ndryshe, po pa kam mbaruar, i thash shkollën. Ua? Po pastaj si shkoj të mërdhe. Pastaj shkoj shumë mirë, u njo, mu bëmë. Po kjo pyetje, që ditë shumë shumë. Po. Se tash i Helbete duhet këtë parë në një film tjetër, apo? Nuk duhet të futem, nuk duhet të futem. Jo, ishte të mënyra si e pyeta. Qartë. Ku është rruga, ku bie rruga? Nga kjo? Po, sigurisht. E, këta aktorët nuk e ditare, nuk dishtë të themë. Qumësht apo kostë të silë të Selman Toska? Qumësht. Qumësht. Qumësht, qumësht. Shikuri dhe atë duanin, ato cigaret. Po. E mira, okej, okay, mirë. Jemi me Zotin Artur Gorishti në studio, flasim për parullat, reklame shkurt, të rëkthejme pas pak tjetë pjesë muzikore. Edhe sërish bisa. Thank you.
Kolona zanore e parrullave dhe për parrullat të flasim sonte, jemi me zotin Artur Gorishti në studio dhe tani hym një çik tek marrëdhënia me mësuesen e frëngjishtes. Me mësuesen Diana. E cila është interpretuar nga Luisa Giovanni dhe zonja Giovanni edhe përveç se urova personalisht dua ta uroj edhe publikisht kishte ditë lindjen para pak ditësh, Liza edhe 100. Jemi me fat shumë që të kemi. Gjithë marrëdhënia me mësuesen Dianën, le të themi që finalizohet aty ku nis. Pra te parrullat. E kam fjalën për këtë moment. Ma tregon mirë këtu. Pas dhe shenë cila. Ja njërë. Përqenë se më të duhe. Kishit kaskador aty, zoti Gorishti? Jo, jo, ishim ne. Nuk kishe kontrafigura? Ne të dy. Në atë rëzimin ashtu, nuk u vrat. Së ndodhi gjë? Jo. Kaj mi pyes të një këtë dy në shkët. Si ishte ndërtimi i skenës? Po, Gjergji... Mëndje ndritur, regjizori mirë, shoki mirë, donte që skena të bëj si që është jetësore. Dhe kur u xhirua puthja me Luizën, trupat u rrotulluan të dy poshtë deri poshtë, fshati ishte mbledhur. Fshati ishte si spektator. Fshati, po, Petrel, mbrapa, në kraun, kodrat mbrapa. Grupi ishte këtej, fshatin e njërin kra që shikonin këtej, kurioz të mdhenj, shi qa po bëjnë, qa po ndodhë. Dhe kur digjojmë poshtë rëzuar që prishëm... Që vidhe gurët, po? Gurët, parullën edhe, mbaroj, u digjua katë, që u ndërpret gjerimi. Me plan, i them Lizës edhe nënë që të vazhdonim të rinim dhe digjojt Gjergji që u leret dhe zbret në kodrë me vrapë mjafë maskarej. Bolë në putë e gru. Edhe më të rishtë. Mjaftë, thoshtë, për ta nga cëbuar. Pasa i qeshëm. Fshat i qeshëm, njerëzit qeshëm. Pasat, do kisha shumë dëshirë të kisha qenë aty i pranishë, po nuk isha datë. Ma bërë. Kusë qeshëm më shumë? Qeshi Fshati, Luiza, ti, apo Gjergji? Gjergji qeshëm më shumë. Gjergji qeshëm më shumë, pa tjetër, pa tjetër. Mirë, vim një skenë, që është skena e parë masive, masive. E filmit, që është në qëndër të fshatit, është kjo gjyqi publik që i bëhet Selman Toskës, me Bojar Siriun që vjen nga Tirana. Dënimi, po. Si prokuror që bëhet dënimi. Sepse dhitë e Selman Toskës, dhitë, prishën parullën armiku mi rezikshëm është e i që arrohet. Shë kjo moment, i ma të regonë mirë i da. Shok dhe shokje fshatar. Jemi mbledhur sot këtu për të demaskuar së bashku armikun e popullit Selman Tosku, një prej klyshëve të familjes më reakcionare të zonës, atë të Toskëve, që të gjithë ju e njihni. Ky Selmani pra, na pas ka zbuluar një metodë mjaft të rafinuar për të na luftuar, duke na prishur parullat, të cilat me aq mund, sakrifica djers i përgatisim me fëmijë tanë. Ato parulla e verbonin Selmanin. E po mere vesh mirë, o Selman Tosku. Edhe në gojë të gjarë për i ti ishe futur, ne prap se prap do të kishim kapur. Zoti prokuror, kom
më dënoni kot për besë. Pa falë. Unë s'kam bërë asgjë. Unë vetë s'kam prekur asgjë me dorë. Shoku prokuror, desha të them dy fjalë. Po? Desha të them se unë e njoh Selmanin. E njoh për bari të urtë edhe të varfër. Ai nuk di as shkrim as këndim. Madje nuk di as numëroj baktin. Parullat e fshatit, ai s'di as ti deshifroj. Nuk kanë kuptim fare për të. Nuk e di si mund të dënojmë një njeri analfabet për një veprim të qëllimshëm. Selman Tosku është aq analfabet sa që prish gjithmonë parullën e shoqes mira. Armiku më i rrezikshëm është ai që harrohet. Selman Tosku, të faleminderit shumë për mësimin që po na jep. Ke shumë shumë të drejtë. Nuk do të harrojmë kurrë. Si ishte gjyrimi i gjithë skenës, zoti Gorishti? Kjo ka qenë skena e dënimit, po thua. Skena e dënimit. Skena e dënimit ku ju çojeni dhe gjyqi i fshatit, si po, gjyqi me karigët, me gjërat, është dita e parë e xhirimeve. Është dita e parë e xhirimit të filmit, kjo që është. Me këtë u nis. Me këtë u nis. Kështu që për mua ishte një çik presion se si do shkonte, si do bënte. Produksioni aty, ditët e para ata ishin vetë që kishin ardhur në. Dhe kaloi mirë. Tepër e vërtet si sken. Gjergji ishte mjeshtër për të bërë gjëra të vërteta dhe më pata fatin me të, sepse unë mendoja që Gjergji do ishte në mënyrën e punës vetëm e një metode analitike, si të thuash, skolastike, kjo kështu, por ai që ditën e parë e ndjeu që unë nuk e pëlqeja këtë gjë dhe mua më la të lirë. Dhe kjo më ndihmoi dhe atë shumë. Pra, në qoftë se në ditën e parë po bisedonim para dite që bëm atë jo Pashku dy gishtat më tha, kjo ishte xhirimi mbas dita i filloi qatë ditë deri në fund të xhirimeve nuk më ndërhynte në kuptimin të analizonim shumë të bënim, u kap gjëja midis nesh dhe nuk ishte nevojë shumë për analizë. Pati kimi me njerë, pati kimi, dhe unë e Gjergji kishim një. Nga rezultati final duket, po. Dalohet, po kjo, këtë nuk e dija, asu nuk e dija vërtet, që ishte skena pare gjurë e filmit, ishte kjo skene e gjyqi sa po ndoqëm. Figurantët ndërkohë ishin të gjithë të fshatit, aty, dhe fshatit. Ishin lektësisht komunikushëm me ju, nuk bënd të njeri. Ishin aq të natyrshëm sa nuk e ke ide. Okej. Okay. Një tjetër skenë masive, shumë interesante. Edhe groteske. Është një ardhje makine, kjo që ndjekim tani. Po si nuk ju ndaloj makina, unë Suzan Andrea, bëri gjitha dhe përgatitje Birqe Asko, që kjo do ndaloj tani, do më shtrëngoj dorë. Më shumë Birqe o mërzit të gjithë, po, Birqe o përgatit. Kjo, në kronikat televizive të kohës, është treguar se si rruga është blokuar, mos harroni, kjo ishte rruga nacionale Tirana Elbasan. Ishte vetëm rrugë për të shkuar në Elbasan. Nuk ishte bërë reja. Si, reja u bë shumë vite më pas. Dhe rruga është bllokuar për gjithë ditën, për gjithë ditën. Që ju të xhironit të qetë. A vendoste pak trysnike mbi shpatullat tuaja këtë gjë që i vite policia shtetit, ku duan forca speciale, forca Renea që ndalojnë rrugën.
Apo nuk e ndjeni? Jo, në tek aktori nuk ndjet, ne ishim midis 1000 vetave, sa ishin aty, nuk e di sa mund të ketë qenë 500, nuk më... Dukeshin shumë, nuk i numruam. Dy miza të tjera aty rrotull që nuk... Aty ndodhi diçka që do vinte Berisha nga njëri krah nga Elbasani me grupin e tij të kthej këtej. Do të udhëqja tjetër. Udhëqja. Koincidoi që aty ishin vendosur rrof partia. Dhe në momentin që Berisha kalon me eskortën gjithë makinat, të gjithë njerëzit filluan duke broritur, partia në verje mi gati kur do herët. Në Berisha s'po kupton të gjithë grupi tia. Nuk kuptoni që po ndodhte. Po që të kuptoni, të shkë dhe thërë, o bo bo u këthi. Kuptuan, po që... A, të vashme. Mirë, përgatitja për gjirimin e këse skene masive, ishte e komplikuar, ishte e vështirë? Ishte e komplikuar, ndoshta duhej një javë përpara kanë fillu përgatitjet. Ne gjironim, ata punonin. Dhe pas të ku shku aty në shesh gjirimi të kruga nacionale, kam i den edhe ju dhe Zonja Gjuvani, një moment, një moment të vogël keni, sepse ishte 3-4 orë kemi qenë ashtu, kaq po, ishin të tjerët. Nuk pati vështirësi të tjera. Okej. Në fund, basi shkon për riedukim mësues Andrea, i kthehet punës së parrullave. Dhe punës së parrullave i kthehet kështu. Ndërsa, në lidhje me parrullën, po të japë të përfundojnë me sukses fushatën e korri e shirje. Shkon më mirë me punën që ke bërë ti në brigadë. Apo jo? Dekord. Shumë mirë. Edhe diçka tjetër, Andrea. Është vënë re një fenomen. Në vënd të gurve natyror, për parrullat janë përdorur tullat silikate, të cilat ofronin avantajet të mëdha si nga ana estetike, ose do mos nga ana praktike, sepse eliminonin lyrin me gëlqere të tullave dhe tullat nuk i prishte asë shiu, breshevi, dhije që kalonte, apo dreqe me blirë. Por në ka gjithu pelaja, nxënë si po i vjedhin tullat silikate. Edhe kjo fenomen u kritikua ashpër të Komitetin e Partisë së Tretit. Edhe ka në shumë të drejtë, Andre, sepse populli duhet të shpreh originalitetin e vetë në mënyrë spontane, me çka i zë dora, do të thënë me mjetet rrethanore. Dakord apo jo? Mirë. Ha. Faleminderit. Shko tani se po të pritet edhe klasa. Mirë. Bravo. Të mbylli me sukses fushatën e korje shiljeve. Dhe të dushkronja shoku mësus. A tulla po me gur shoku mësus? Me gur. Si që kemi bërë bashkë. Të theu sistemi dhe ty, o mësus Andrea. Po. Nga një djali ri energjik që ishe, vajte, u lëshove fare pas taj në fund, që të bëje parullat jo me tulla silikaku. Kur në film baron, ditë në fundit gjirimin, nuk e di cila sken ka përkuar e ju oja, në rastin e parullave. Cila është ndjesia e aktorit kryesor? Përgjigjen e kësaj mund të japë me anë, më kujtoj diçka nga mamaja, që unë da nga jeta kur unë kam qënë duke gjiruar filmin para 3 vjetëve, filmin tim, si regji, nejse. Ajo thoshte, kur mbarove parullat, u bëre shumë i urtë, një vitë. Kur mbarove Gjolekën, tha Abazin, ishte tjetër njëri fare. Ma thoshte gjithmonë tani nga fundi. Pra ndjesia e... Po të ndjekë, kur ti përfshihesh në një rol, dhe kjo është bukuria e kësaj gjëje, nuk shkon thjesht për të marrë si teknik, për të thënë si aktor që mua s'më pëlqejnë, që thonë ku e do, si e do kështu, e do ashtu, nuk bëhet kjo punë. Bukuria më e madhe është kur ti përgatit vetëm për para se të. Dhe po aq kohë sa duhet që ti hynë në personazh, po aq duhet që të dalësh nga personazhi. Kështu që u bëra tepër i urtë mas, Andreas.
mbas premierës filmit. Si ishte eksperjenca? Se filmi ka bërë një xhiro të madhe nëpër festivale. Bëri xhiro të madhe, ne morëm në Cannes, mori filmi, kanë dhe realizator, Cannes Festival. Unë përfaqësova filmin, shkova në Tokyo, ku mor Grand Prix. Në Japoni? Grand Prix në Japoni. Grand Prix mori filmin në Japoni. Mori Gjergji si regji dhe Luisa Giovanni si aktore. Çmime? Çmimet. Grand Prix Tokyo, filmi më i mirë gjithashtu në Tokyo. Krenaria e aktorit, po, faleminderit. Krenaria e aktorit, si për këtë dhe cedra në tila raste, kur shkon profesion filmin, pelikullën në një festival, imaginoni dhe është po, largë në Tokyo. Largë në Tokyo. Është gjere për ne, ishte, pse të gjenje i kotë, ishte, unë nuk isha një eksperiencë të tilë, të ishe përbalë 100 fotografëve, apo të ishte si flamur portreti ytë në film, ti të ishe ambasadori Shqipërisë, Bamirës në këtë rast. Përfitimi im ishte vetëm që unë do bëja diçka për vendin tim me këtë rol, kaq. Në tjera gjëra nuk isha asnjë lloj përfitimi. Asgjë. Po kjo është gjëja më e madhe për mua. Mos të hapim këto, të tjera gjëra që hapim, hapim, jo, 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 mos të hapet kjo gjë. Domethënë shumë punë, ashtu siç ka filluar dora e ngrohtë që unë bëra filmin rolin e besimit për të blerë një xhaketë në atë kohë se s'kisha që do jepje provim në shkollë me lekët e filmit. Po ashtu ka vazhduar deri në vonë kjo punë. Pagesat e kinemas shqiptare. Po mos ta mbyllim kështu, se ishim bukur. Jo, jo, e mbyllim bukur, e mbyllim bukur. E mbyllim bukur, e mbyllim bukur. Pra ishte krenari për mua që filmi në Tokyo, filmi në Cannes, ku unë isha një pjesë punë aty, u vlerësua kaq shumë. U vlerësua në Tokyo Luisa, dhe unë jam i lumtur, Gjergji për regjin dhe filmi. Dhe unë isha një njeri vetëm në Tokyo duke mbajtur çmimet e të tjerë. Çmimet. Mbajtët fjalim aty në festival? Mund të kemë mbajtur jo fjalim, po mund të kemë mbajtur ndonjë fjali në atë kohë, të shkurtër. Në atë anglishtën time të asaj kohë pak jo shumë. Jo japonisht, domethënë, jo, se më ndonë ku diun, tash hajde, zbuloj. Zoti Gorishti. Tani çfarë po rezervoni për publikun? Unë faktikisht, kur u takuam bashkë edhe pse s'kam dashur të... Dhe si shok t'i api këshill, mos u mërzit me njerëzit. Nuk mërzit me njerëzit? Mos u mërzit me artistët kur nuk, thonë, nuk mundemi. Nuk disa e kanë me, se unë thash që nuk do vi, dhe mu dukë si kur u mërzit e kur kishe pjesën e abazit. Jo, të është dukur. Një sekundë. The nga kamera, ku është kamera, the? Dhe përmënde fjallën, e Muzaferit që më thot mua fuck you. Që jo? Unë them I love you. Se te kamera ku të qitë love you. Dhe sa shumë ky për kë thot nga që shkova unë. Jo, bro, jo. Po shkoj, jo, jo, ja, si me donë artisti. Si si me artisti. Si e përkthejnë. Po se alioj vedhe, si shkë punë tani. Fare, nuk fare. Thash, atë, unë të thashe... dua shumë, prënda erda. Dua shumë emisionin tëndë. Faleminderit shumë. Dhe ky nuk është vetëm një gjë që ju po bëni këtu, sinqerisht të them, unë jam jashtë, e di për intervista, njerë jam, o zotë, se që a themi sot, nesër bëni, nuk jam, ato fjalë që thua, nuk janë gjithmonë, ajo që ti ke, dhe nuk mundesh. Por, vërtet kjo është, jo vetëm me shumë vlerë për të arshivuar, mendoj unë. Po e di ku më shkoj mëndja më brëmë, o adi, këto loj emisionesh, edhe e kam me gjithë zëmër të them që do kenë një vlerë nesër pas nesër që mos të bëhet rrumuj gjërat e vlerëta me të pavlerat. Mua kjo më përqen në shumë. Faleminderit shumë. Ne përpiqemi më të mirën tonë. Shumë i lumtur që erdha mora pjesë, kam kohë që nuk dalë në për intervista, po ja, nuk jam aq i zotin në intervista. Mendoj se ja dolëm. Në intervista, unë nuk e di qa të them për kolegët që të kanë intervistuar, ishte një knajse e jashtëzakonshme. Faleminderit. Kjo bisedë që bëm bashkë, zonja zotrinj Artur Gorisht. Faleminderit. Që nuk donte të më thoshte se çfarë ka rezervuar për publikun. A,
Nuk ma the. Po. Unë kam bërë dy filma të shkurtër me kompaninë time filmike, të cilët janë pëlqyer. Dhe filmi që mbylla vetë si produksion me titull Winter Fireflies, Zizëllonjat e dimrit, ishte një punë që më zgjati pa egzagjerim 4 vjetë e gjysëm, që e mbylla. Ka që shko një film kinemaje? Unë doja të bëja film kinemaje si dikur. I hyra një punë tepër të vështirë. Punova me njerëz të rrallë që i dua jashtë masën, dhe pa ata filmi nuk do ishte bërë. Është një film i gjatë, 2 ore 25 minuta, diçka e tillë, me skenarin timin. Bile këtu ishte goditja që pse unë kam kaj shumë gjëra, po doja të ishte si film autor, filmi im. Po kur do skenarin, regjin dhe produksionin e kam mbajtur vetë. Po kur do e shoj? Së shpejti do të njoftoj. Të parin vënd që do vi dhe jetë këtu. Ja, sa u knaqja dhe pra, e lumë të rohem të bëjë këtë program. Tani po, mund të them zojën zodrinjë Artur Gorishti, faleminderit shumë. Reklam, pak, studio, muzikë, Kolona Zanore dhe pastaj skenaristi i parullave Yllet Aliçka. Kështu që qëndrojmë ne. Orkestra e kur gjiroj një film me Kolonë Zanore të parullat dhe për parullat në ka ardhur në studio skenaristi, a i që ka shkruar tregimin original, zonja zëtërinj Yllet Aliçka. Më mbrova, mirë se erdhe. Më mbrova. Faleminderit që pranuat të ftesën, zotja Aliçka. Ja, faleminderit ju që më ftuat. Është kënaqësi e madhe për ne. Duhet të pyes në fillim, si nisi historia e tregimit për para se të bëje skenar? Si çdo tregim, me fjalë, mbush edhe me ngjarje reale, ose ka shkrimtar që shkruajnë mbi fantazi, ka shkrimtar që mbush edhe vetëm me ngjarje reale. Ky që rasti edhe është për të thonë që është tregimi i parë imi, duke qenë i pari s'kisha fantazojë gjë, ishte gjithçka që kam jetuar autobiografik, valla për shivet e mia, madje ky tregim më bë shkak që mori shkas që vazhdova letërsinë sepse duke treguar, e kam thënë këtë gjë, duke treguar historinë e time si ekspert parullash, unë jam vërtet ekspert parullash politike në përmale, u specializuam në të kohë dhe duke treguar këtë histori me miq, më thanë shkruaj e tregim e shkruaj dhe kështu lindi. Dhe ishtë një kontekst, nuk ishte fare shqiptar dhe nuk ishte fare me në tërsirë konteksti? Në fakt ishin të huaj, ishen në Strasburg, Shqillin e Europës, që shkonim në këto mbledhe të rutinë,
dhe se cili të regonë nga historin nga vëndit ti, unë të regonë, më kujtua, kur bënim parula politike, se si na ndanë të kushe kishe mirë me drejtorin, jep të parullë shkurë dhe kushe kishe keqë, jep të parullë gjatë. Dhe ma dhe se bepu bë që u bë shkasi që u bë humor që më joshën për të shkruar, mbajmë të që se ej, drejtori kishte shumë qef një mësuse, kishe arë një mësuse re dhe ngelli duke i dhe në parullë shkurë dhe parullë shkurë kishe pak mundim fizikë, dhe duhet shkoj një në malë dhe shkruar një. E gjithë në e kuptonim që drejtori për gjuhë, kur i thonë, që gjuhë e tërë. Dhe kur në basea 6 muesh, ja ndryshoj parullën, i daj parullën kilometrike gjatë. Në danë aty pas taj. Dhe aty e morën vesh, jo, e morën vesh gjithë që si kishe esur. Kjo që e ajo ideja. Nuk i shkoj flirti në qëllimi që donë. E kjo bësë si, këtë po të rgonja unë si duket edhe qeshën edhe thënë e shkruhe. Pasaj si e këthujet në skenar filmi, se nga një tregim letrar. Unë e bëra, në fakt e bëra atë tregim, botova disa tregime tjera, u botua në Francë për e të parë, dhe një producent kështë lezuar librin, nga tregimet që ishën aty një ose dy që kanë lidhe me filmin, i më propozoj, tha, e këthejmë do të në film të të shkojmë skenari, thosh, s'kam shkuar në njëherë, në fakt. Më bësë si atë në ushtri, atë që thosh, di me bëtë, përse më joshi, thosh, përse të bëhet film. Që joshi e bukur, në kuptimi që të bëhet të regjimi film, novella film. I thash, po, a i tha provojë, thosë, nuk është, po, bërë të regjimi e ke letë të bësh skenar. U këtheva në Tiran, kishi minister Todor Laçon, Todor ishe skenarist. I thash, këshu, ta të tja bur një model, tha, dhe pash modelin, edhe në qik me shqin e kinemasi, e kemi ndjekur kineman, e kështu lindi, shkoj të skenarin. Pra, nuk patën të vështirësi të më dha, të themi në përshtatjen e tregimin të skenar filmi? Jo shumë, nga në teknike, disa elementet duhet janë sa terma të skenarit, nga tregimi në skenar, ka dhe jo teknikën e vesaj që më vone për sosa, po nuk ishte thelbi kishe rëndësi, një gjare kishe rëndësi, dhe shkoj të skenarit dhe e mori, ky producenti francez dhe aplikoj në qëndrën e filmit francez. Dhe këshu shkoj, fitoj për njerë aty në budgetin që u mbështet. Pasaj erdi një historie gjatë për gjetur regjizorin në Shqipëri. Si u gjatë regjizori? Erdi vetë producenti francez, pa disa filma, shqiptar, shqiptar, mbi bazën e shijet të ti të filmave shqiptar, tha, zgjodh një 2-3 filma, 2-3 regjizor, pra. Dhe, si që janë rrethana, të rastisht e njerë që ndodhë, takova një mikun tim, ka që në dhurim Lako, a i që burimi, pasaj më tha, duke diskutuar për këtë gjoj, thash, dhuro, jemi në kërkim të një regjizori, tha, dhuro, kemi një talent të ri, tha, për Gjergji Sheiri, kështë bërë një film të shkurdër e tere, edhe në rregull, e takuam Gjergjin me producentin francez, dhe e si pas e puna mirë. E gjetë në gjuhën e përbashkët? Po, Gjergji kishte fatmirësisht fliste dhe edhe Gjergji frëngjisht, dhe kjo e lecoj go Gjapun. Zotë Eliçka, fshati original, cili ishte? Pra, ku shkuat ju që t'jepni të mësim, që të bërit parullat? Unë në fshatat e rrethit matit, bazë që uaj, bazë Bushkash, sa fshatra Stojan, Indronim, aty tre shkolla, ose kishte rase që bënje dy shkolla, tre ditë ke një shkollë, dy ditë ke një shkollë. Dhe fshatra Malor, pa të e mërë që se më bëruam shkollën, na e mërën aty edhe. A kishte për afri me zonën e Petreles, ku paste u gjërua filme? Kishte. Ma di filmi edhe në zonën e Petreles, edhe një fshatë midis Tiranës dhe Elbasanit, që në gjante, e shkolla fshatit që paka shumë, që u zgjodhë nga Gjergji, që më gjante shumë, ma dhe më gjirët e mallën e fshatit. Ju personalisht në gjirime, keni asistuar, keni qëndruar, keni dhe një kontribut? Kontribut jo, po zakonisht regjizorët s'kan qef ti apësh, ti futë shumë dhëtë. E kanë vizion në tyre kokë si dojetë film. Me Gjergjin kemi punuar shumë para prakisht, para në fazën përgatitore. Se ju jeni dhe dialogist, bashkë me Zotin Gjuvani. Po. Edhe kemi punuar shumë në fazën që quajnë tavolin. Nga që ishe autobiografik, ishte jeta ime,
Gjergji dinte të dëgjonte për hir vërtetës, që është gjë, nuk është gjë e zakonshme për një regjisor që të bashkëpunoj shumë me skenaristin, se në fund vula i një filmi është regjisorit. Dhe ai është filmi Gjovanit. Qartë. Dhe edhe pse historia është e juaj, ja, po filmi mbetet regjisorit. Kjo është fataliteti i skenaristit. Zotë Liçka, dua të di, nga personazhet që ne kemi parë në film, pra Pashku, Sabafi, Leshi, ku diun, cili është ai që i parafrohet më shumë realitetit, një personazh real që ju keni njohur? Shiko, të gjithë... Qoftë këtë direktori shkollës, ku diun? Të gjithë i vura personazhet si që kanë qënë. Me fjallë filmi është të themi gati 100% real. Edhe kur shkruajta tregimin, shkruajta se mu tha shkruajta kujtimet, tamam duke si kujtime, edhe i lash personazhet si që ishin. Shumica e tyre kur doli filmi, po filmi doli mbas rënies komunizmit, filmi u bën 2001-shin. Sigurisht. Dhe atëherë ca ishin plakur, ca kishin ndruar jetë, ca ashtu nuk pata shumë të lashe në përgjithësi nga personazhet e ka një dy që më për shembull është ai Bariu aty që është gjallë, ai që është që fillon brenda. Selman Toska? Po. Është gjallë? Po, ai e ka emrin Prank Toska. Në realitet. Emri i ka Toska vërtet? Toska, Tosku. Tosku. Për Prank Tosku. Ai është gjallë, më fton, më shkoj në njëherë, i moshuar, djeg raki dhe... Përse, pra, ajo skena e gjyqit famshëm, ku vjen Bujara Siriu, si prokuror, që e akuzon dhe arrestoj. Me birë që e asën. Ashtu ishte? Po, pak e shumë. Ashtu ishte gjyqit? Në sheshtë fshatit? Shikon, në përgjisi gjyqit atëre bëshin gjyqit hapura, gjyqit popullore për të... edhe për efekt frike, për të nxitur, për të pasur frik njerëzit. Në gjyq të hapur bëj një skenari përgatitur goxha në detaje, dje i kush do fliste, dje i kush do kritik diskreditonte, ju vun ati që kreti, pasaj ju vun gjithë fshati. Po ju u quat folet vërtet? Më kërkuan mua... Ju mësues Yllieti në adres. Më kërkuan dhe mua bëra një si gjysë kështu, se dhe kisha mikun atë. Prengun. Prengën. Këj që doj që, se kur shkova për ditë në parë fshatit që kam vajtur unë, më paty në përruk të fshatit vetë, unë s'ke, era parë që tha, do vishtë hashë rrush ke shpia, të pishtë në i gotë rëki, edhe sura misi. Dhe më kërkuan mua aty që të flisja, nuk kam qenë në i trimi madhe, aty se që bëra një gjysë më këshu, gjoja si kur... Apologjie. Apologjie, po edhe prenga, prengën tjere në gjeshe vranë aty, po... E dijen që zëngjele hatri, po edhe prap vite zorë që të... Me fjallë, nuk kam pasur në i rol heroj aty, nuk është se të regova në i trimëri. Kësi ishte loja, krasimisht me eksperiencën tuaj jetësore, loja e Zotit Gërishti? Turi, Arturi, them që është, pa ishë aktor i mirë, shumë i mirë, po është nga rolet e, është për mua është nga rolet më të mirë ati, dhe në Kanë, kur ishë në festivalin e Kanës, turi që e qëndra dhe djallë bukurosh, kishe gazetare, aktoret, bukurë, lartë e poshtë, turi i është dhe i të rishte, po është rol që e ka për mirë shumë. E ka bërë, absolutisht, është shkëllqyshëm. Diçka duhet di, a është e vërtet historie e parullës e Leshit me Vietnamin? Pa dëshim që... është ashtu? Nuk është trill kinematografi? Jo. Një dy fraze e kam shtuar, po ashtu ishe... Shiko, janë atë që të kuptoj mirë, kanë qënë sa fshatra të izoluar fare, që njerësit nga hakmarja, nga këto kanuni, ishin në gjak edhe shkoni në për fshatra të thella, dhe në ato fshatra ishe një barak aty, ajo që e shkollë, dhe vinin... Dë nëzënës klasë e parë, një, dy, tretë klasë kolektive. Dhe Leshi ishte mësus fshatë aty, për dhe Leshi vetë ishte gati analfabet, po që s'kishte ku shkonde aty, i moshuar ishte. Dhe mua më quen për inspektim, si me shkollë të lartë, ishte intelektuali fshatit. Shkova ke shkolla Leshit, gjdo mësus e kishte një parullë në malë, që do prisin ato... shkure, do sheshonje... Do kujdesej. Do kujdesej, për kujdesej, për që punë fizike shumë e madhe. Në varësi të kualitë cilësisë së parullës gjukoshe sa i përkushtuar je nga politika, nga... Sa do partijinë. Bje partijinë, se që shetek. Dhe Leshi shkret, që
parullën, klasat rrezike kishte brënut, po parullën e kishte akull, kur shohën të Vietnamit do fitoj, po unë e kam takuar Leshin në vitit 80, Vietnami ka mbaruar lufta, Vietnam ka mbaruar se ju jeni të rritë gjithë, në 66, mbaroi lufta me, ka qenë edhe, kujtohet, kam qenë njëri atëre në Tiranë, parullat Janki, Vietnami do fitoj, imperialisti amerikan tigër prej letre, që në këtë gjërë, dhe Leshit i kështë dhënë sekretari partijës i fshatit, i kështë dhënë para 20 vjetësh, Leshit asë si ishtë ndini se që bëhin votës, se që bëhe është, Vietnami do fitoj dhe. Pasaj, më interesante ka qenë e mbledhja, ku Leshit kështë përgatitur autokritik, një katër faqe, sepse për këtë faqë që kështë të rëndë. Që nuk kështë përdicuar parullë. Që a zhurnuar me situatat revolucionare në botë, kështë u quajtë. Njërëzit mbledhja bëjë mazite, ndarkë, njërëzit në atë në susë fshatit ishë në bërë largë, një erdi majtu në zhjitha amon, Leshë mbëlle, atë Leshë u shqetsua shumë se e konsideroj se kështë frinka dhe mos e ishin si mësusë. Edhe që të kjabim ideologjik ande e këte, pasaj sa ju dha pak liri Leshë për të folë, qa do të jetin në majtë malet, e du prapë me Vietnam, që e që ta mam një lavash truri, kur thonë që i apasionuar, i fiksuar, i obsesuar. Edhe ngelli mbahu Vietnam, përste. Mbahu Vietnam. Se që do jepin tjetë Leshë dhe Vietnam. Që Vietnam i rrezik lyshin ati ku ishin, asë e dinën ku ishe Vietnami. Për shokun Sabaf, cili ishte shokun Sabaf në realitet? Kjo sekretari partis i organizatës bazë, ku dhe? Edhe i është gjallë, sekretar partije... Sot e kësa dite? Në pëmpë. Ku e tonë? A i ka marë, për meritet e ti, ka marë asil politik në Francë. He? Po, dhe... Jo, dalje në sekundë, shepritë. Pra ishte sekretari partijës... Të fshatit. Të fshatit. Dhe ka marë asil politik në Francë? Po, po, të shumë, zot fajsoj Francën, po që nuk e dim, do të ka bërë nëjë, shiko për thënë, ndofta ka për në heroizm brapa në demokraci. A, që ne nuk e kemi zbuluar. Nuk e di, po dhe, ma dhe kjo më kujton një situatë kërë bë premjera në Paris e filmit Parullat. Premjera botërore? Premjera botërore në Champs-Élysées, ma dhe, në Bulevardin Kryesor të Parisit. Edhe, pa të emër në veshë ishte kërë... Si ishte emërin? Mund të në thoni? Ja, së të nuk... E themi Sabaf, e lëmë Sabaf. Dhe... Kur e shoh që kishin para reklamat, në Paris ishe mbushur me reklama, parullat e cimirë, dhe këto afishet e mëdha, slogans, edhe emrim, edhe i gjithë gjëvarën, për dhe emrim. Kishe pare emrin, edhe kishe arru, erdi me gruan, në shfaqe, premier, u takuam, në fakt, u shqetsova, kur e pashë të thash, po, do e shovi vete. Dhe shdo thot, po. Se a i ndërkohë nuk dinte... Jo, nuk e dita, i vetëm u leti miku im, shoku im i fshatit, po merë emër këtu në Francë, ka bërë film me... Kjo e joshtë atë... Qërë, edhe unë po vite premjera. Po vike premjera dhe joshtë, i thoshtë një dy miqve të vetë që është miku im, po shise menta, më më ditë të... Po? Dhe muam, faktu ngella shumë siklet, se të ashtë që hajde të hapo shërë me... Dhe në basë kërë më baronë filmi, isha në mëra kërdo me, më tha njërë nga ta se e tregova historinë njërë nga tërë, më tha një ikur mes shfaqës. E la përgjusër. Pra nuk e pa që erdi se sekretarë, nuk e takoj, nuk e pa. Nuk a i sa pa leqëruarën tua, për njërë se ne që kemi jetuar atë situatë fshati, a i gjithë detaj e kishe përmëndsh. E a i dhe unë bashkë. Dhe kishe ikur, që atërës e kam të kërë. Të lumë që vajtë e more azil politik në Francë, ti sekretar partije. U dheqja në fshatë do kalon të realisht? Po. Pro, bë gjitha e gjullurdia për të kaluar u dheqja? Ku do shkon të u dheqja? Do kalon të Haxhileshi. Ku do shkon të Haxhileshi? Po, kalon të rruga për në Dibër. Ok. Dhe sajrë që kalon të me i Benz, qeveritarë, në gjdo fshat dite mësusit edhe në zonësit të rëkisin me shpresën, gjithë rrinten me shpresë që ishala dalon, hap makinën, qa është këtë fshat, shef në njërin edhe e propozon për të ngritur... Jep dorën, jep kraun në qafë. Kjo që e shpresa dhe do t'i Haxhileshi duke t'ishe me shpesjas në lojfare i ku makina dhe...
absurdi, e kam vënë aty tamam për fal, nxosin, nuk e dini pse kishin dalë, vetëm dorë të kishin shkretët. Bërtisni partijën vere dhe imi vere. Dhe, sepse po ti dëgjonte shoku Axhi, do të thoshe ky që ke drejtor i angazhuar do ngritje në përgjithësi, ku do të thonë kjo që shpresa e madhe, vetë atë u shkërmoq shpresa e kaloi Axhiu as në loj fare atë. Po ndërkohë si reaguan kur u xhirua skena banorët e zonës? Sa aty na thoshte zoti Gorishti më herët u bllokua rruga që ishte nacionale. U bën një tredi xhirim aty dhe me parullën dha partia e ver lavdi PPS si ishin parullët. Dhe shumica, jo shumica, po fshatarët të thënë, ore, ktheu prap komunizmi, për të shumë. Erdi e veri dhe një. Jo, e veri, din që kishe vdekur, këta e dini. Ok, ka që informacion kishe. Ktheu komunizmi, partij e punë, ma dhe një dy që ishin nostalgjik, thënë, e për shqyqyra ndë e këti. Dhe dhe njëshin. Po, po. Pasa ju tha, është filmër, nuk është, po që gjithë atmosfera krijojse. Një grupë polifonik lartë, të një parullë në dha, flamuj, banda, merja këngëve për partijën, ku dihon, duke si ku që atmosfera, me zonjëri po të kalon të do e mendon të vërë përsa është. Ta shi, thënë mes neshë, mbetet këtu dhe milionat që në ndjekin. Ja, nuk del fjale, pa. E, a u dashurut vërtet ju me mësusën e frëngjishtës? Ishte dashuruar i gjithë stafi pedagogik me të, pra bënja pjesë unë, ishim grupë. Po, u puthët edhe ju aty të parullat dhe u rëdzuat? Ja, po, ja. E të sa gjëra duhet mbeten edhe në privacy. Nuk ma thot, ma, nuk ma thot, zodi Alika, nuk ma thot. Në fund, zodi Alika, si rrugtimi ndërkombëtar i filmit si ishte? Para pak, për në thoshte, zodi Gorishti, se o mos në nënvizoj Tokion, në festivalin e Tokios. Festivali Tokios është referencë, është festivali me i madhi i të është i krasë Shangajt, që janë dy festivalet më të mëdhenjë ndërkombëtar në Azi, dhe mori vënd e parë. Shiko, udhëtimi i parullave ka qënë, jo i mirë, po i shkëllqyër. Fakti që për shumë, Ministria e Kulturës Franceze, e Arsimit Franceze, nga mesajet që jep të filmi, e bën program dhe e ka marrë, përtet, producenti francez ka fituar shumë, nuk e di producenti shqiptar se nuk u lidha shumë atyre me produksionin. U bë projekt që të shfaqe në për shkollat e gjithë Francës, në fshatra, në qytete, për efekte edukimi, për të njohur se ç'është absurdi diktaturave, këto gjëra. Filmirën, monotonie diktaturës, pra të njohësh një diktaturë në përmjet jetës përdiqme të thjesht, jo në përmjet revolucionet të vajtë. Po, të i fshatit e vogël. Se si organizohi jeta. Dhe filmi për shumë pati mbështetje tjesa konshme në për ka shkuar në zdo shkollë dhe mazite shkuar në të salat e fshatit, kam kohë që duar dhe unë një duer me Gjergji, po s'kishe dhe kohë t'indiqen, sepse vazhdoj projekti 6 muaj, gjë që që gjë rralë, që shteti francez, pra Ministria e Arsimit, e futin program të edukimit e para, pasaj në gjithë botën, më qarkulloj në gjithë botën. Dhe rukëtime festivali ka qënë... Nga më të... Edhe në Tokio, edhe në Kanë. Në Kanë, Kotbus, ka marrë shumë qëpime të para. Parullat ka marrë shumë qëpime. Edhe i ka merituar të gjitha, se e kemi parë të gjithë. Do që dhe jo pak, sot, që qarë filmi është... Pyetja e fundit që kam për ju, zotë Liçka, çfarë presim tani nga ju? Kryevepër. Kryevepër, kryekaq, që mbyllim me kaq, të shumë. Se, thot, miku jemë, e kam dëgjuar nga bujari, që e nisë për vepra, dalim kryevepra vetë, nuk është se... Shkëllqyshu, do presim kryevepra nga zoti Yllieta Liçka, që ishte me ne për parullat, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Kështë shumë kënaqësi që ju e kisha në studio, faleminderit dhe ju që na ndoqët nga shpirtuaj, faleminderit publikut. Ju kujtoj që kjoj program e transmitohet e NTV në orën 21 në rrëtës e Shqip, ndërko bashkë do takohemi sërish të shtunën në 22:20. Mos harroni socialet tona në Facebook, Instagram, në TikTok dhe në kanalin zyrtar në YouTube të rrëtës për të gjithë programin edhe për videot kompresuar atë shkurtra me gjithë kuriozitetet. Natë në mërë.